Ministria e jashtme Gjermane Annalena Baerbock në vizitën e saj të parë në Maqedoninë e Veriut theksoi nevojën për reforma dhe ndryshimet e domosdoshme kushtetuese në mënyrë që vendi ballkanik të shkojë përpara drejt integrimit evropian. Ajo vuri në dukje arritjet pas marrëveshjeve të bëra me kompromis me vendet fqinje, Greqinë dhe Bullgarinë, ndërsa theksoi mbështetjen e Gjermanisë për rrugën e integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut. Ja. Wir haben das als Europäische Union gemeinsam zugesagt, der Schritt der Po, ne si Bashkim Evropian kemi premtuar se hapat e drejt BE-s duhet të bëhen pas ndryshimeve kushtetuese. Më pas duhet të fillojë hapja e kapitujve në bisedimet për antarësim në mënyrë që Maqedonia e Veriut të bëhet vend antar i bllokut, tha shefja e diplomacisë gjermane, duke aluduar në përfshirjen e pakicës bullgare në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut. Aber wir haben unser Wort gegeben als EU und wir werden zu unserem Ne si Bashkim Evropian kemi dhënë fjalë dhe do të qëndrojmë pas këtij premtimi që korniza e bisedimeve të zbatohet, tha zonja Baerbock. Ajo tha se ndryshimi i kushtetutës duhet bërë sa më parë që në muajin dhjetor në Bruksel të hapen kapitujt në procesin e bisedimeve. Zonja Baerbock tha se ndryshimi i kushtetutës duhet të bëhet në mënyrë demokratike me votat e kualifikuara të ligjvënësve në parlament, që për këtë çështje të ndihshme të mos lejohet të vendos libreza partijake, siç u shpreh ajo. Nëse dëshironi që të rinjë të mos ikin në Evropë, duhet Evropën të asilni këtu, tha ministrja Baerbock, lidhur me imigrimin në rritje të shtetasve të Maqedonisë së Veriut. Ovje godini qustfoto edhe ka Republika... Në disa vitet e fundit, ndihem se Republika Federale Gjermanisë është bërë një lojmë buroje për sfidat e numërta me të cilat përballet vendi ynë, tha ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani. Dy shefat e diplomacive kanë biseduar për procesin e Berlinit, teksa zoti Osmani është shprehur se Maqedonia e Veriut së bashku me Shqipërinë dhe Kosovën do të jenë vendet e para që do t'i përfundojnë procedurat e brendshme dhe të mundësojnë zbatimin e marrëveshjeve për lëvizje të lirë dhe për tregun e përbashkët rajonal. Zonja Baerbock ka theksuar interesimin e vendit të saj për Ballkanin Perëndimor dhe zhvillimin e tij demokratik dhe ekonomik, ndërkohë që shprehu mirënjohje për rolin e rëndësishëm siç thatë të Maqedonisë së Veriut në aspektin e sigurisë rajonit. Maqedonia e Veriut ka pritur gjatë në rrugën e integrimit evropian. Statusin vend kandidat e mori para Kroacisë qysh në dhjetor të 2005-s, por përplasjet e brendshme politike dhe mosmarrveshjet me fqinjet e kanë zvarritur kaq gjatë procesin. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.